A ne gjithë e dimi se imam, si në mos imam të parë, Ebu Anifja, Ahmed ibn Hanbeli, Imam Shafiu, Imam Maliku, kanë qenë shumë të rrët në këtë qëshe, përse i përket pasimit të tyre edhe në mendimeve të tyre. Nga se nuk ka mundësi që të kundërshtohet fjale e pejgamberit me fjalen e një imamit. Kjo nuk ka shë logjikshme. Mos vlasmi për shëriatin. Për këtë asyë të cekët për imam Malikun e ka thonë se unë jam njeri. Gaboj edhe i aqëlloj. Nëse i aqëlloj, edhe qëllimi im ose fjala ime është në përpushmëri. Me Kur'anin edhe me sunetin kanë thonë merne. E nëse jo, atëre ka thonën largone. Pro fjala ime nëse nuk përputhet me Kur'anin, edhe me sunetin e pejgamberit Allahut ka thonë lene fjalën time, merrne atë Kur'anit edhe sunetin. Po ashtu zekët për Ebu Hanifat, Ebu Hanifa rahimullah ka thonë se idha saha al-hadithu fa huwa madhhabi. Ka thonë nëse hadithi është i vërtet, kjo është shkolla ime, kjo është madhhabi im. Për arsye se me këtë na ka thonë me di Ebu Hanifa se unë e pasoj sunetin e pejgamberit Allahut. E nëse unë e pasoj sunetin e pejgamberit Allahut, kjo është shkolla ime, merrni edhe ju prej atij. E mos e merrni fjalën time nëse e kundërshton me sunetin e pejgamberit Allahut azza wa jall. Edhe thotë Ebu Hanifa, nëse unë e them një fjalë e cila bie në kundërshtim me librin e Allahut edhe me lajmet e pejgamberit Allahut, atëherë lënë fjalën time dhe mos e merrni. A ne sot jemi dëshmitar se ne ku jetojmë edhe ku dominon mezhebi Hanefi, ne jemi dëshmitarë se o xhallart, edhe pasuesit e medhebit e Ebu Hanifës, nuk e pasojnë fjallën e ti. Për asyë se shpesh i lojnë argumentet e qarta, edhe e marin fjallën e ti. Madje nga njëherë kundërshtojnë edhe fjallën e ti, duke i marë fjallët e medhebit. Nga se ka mundësi që medhebit ketë qëtër mendim, e Ebu Hanife ka pas qëtër mendim. Kjo ndodhë, më thënë kjo është në për shkollën juridike, do të më thonë që mos të kanë mendimin e imamit të tyre. Mirë po gjallat të më thonë, ose ata që e pasojnë nuk e marin këtë. Po ata të më thonë verbrisht e pasojnë, edhe madje e nxisin gjematin e tyre, që ta pasojnë duke e lënë Kur'anin, ose argumentet sakta, shakama prej Kur'anit edhe sunetit, për Amelik sallallahu alaihi wasallam. Kurse thot imam Shafia rahimullah, thot nëse ju e gjeni në librën time, diçka e cila është kundërshtim me Kur'anin edhe sunetin e pejgamberit, lene atë që e kanë thonë, mos e merrni. Po ashtu ka thonë imam Shafia se idha sahal hadithu fa huwa madhhabi. Nëse hadithi është i vërtet, ajo është shkolla ime, ajo është madhhabi im, metodologjia ime. Edhe ka thonë, do më thonë, po ashtu imam Shafia se çdo mesele e cila është përputhshmëri me atë që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ulemat e hadithit e vërtetojnë se është hadith i vërtet. Thot imam Shafia, thot se un i kthehem asaj që e kam thonë, qofsha i gjallë apo qofsha i vdekur. Me këtë ka bon me dije imam Shafia, se edhe pas vdekjesime, edhe pas vdekjesime, ti mos e mirë fjallën time nëse ajo bjerë kundërshim me sunetjen e pejgamberit Allahut, edhe ulemat e hadithit thonë se hadithi është i vërtet, për asyrë se në kohë hadithet nuk kanë qenë të të buara sikur se sotë. Sikur se ma vonë, pra ka qenë numri tyre ma pak. Edhe nga një herë edhe ndosha dhe kanë dyshu se është saktësin për saktësin haditit. Kurse ma vonë me adhen e imam Bukharit, imam Muslimit, imam Tirmidhiut, të ulemoj qerve të haditit, ata i kanë tubu haditit edhe të përthon kanë punu ma tepër përse për këtë haditit, edhe umetit ja kanë dhënë një begatit madhe shumë, ja kanë dhuru një begatit deri ditën e këtë umetit, që haditit i kënë të tubuara edhe ti kënë sakta. Edhe do të thonë ta dallojnë hadithin e vërtet prej atij i cili nuk është i vërtet. Kurse Imam Ahmeti thot, mos më pasoni mua, mos më imitoni mua. Edhe mos i imitoni as Imam Malikun, as Imam Shafiun, as Euzain, as Thaurin, as Imam Dhejir. Po ka thonë ju merre prej atij na ku mormi. E na ku mormi, na mormi ka thonë prej librit Allahut, edhe sunetit pejgamberit Allahut azza wa jalla. Para syve se thot, ai njeri i cili e refuzon hadithin e pejgamberit Allahut, është shumë afër shkatërrimit të tij. Pra njeri i cili e refuzon hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thonë se ai njeri ka mundësi që të shkatërrohet shumë lehtë, devion, për arsye se është rrezik shumë i madh. Kjo nuk do të thotë se ndalohet pasimi i një mëdhëhebi.
Kjo nuk do thot se du që të mbydhet dera e pasimit edhe emitimit në tërsi. Pa jo që ka kjortohet është pasimi i verbër, pasimi me epsh, para sy se ti kur e di, se të ka orë një hadith i cili është i sakt, kurse fjale i mami tanë nuk bie kundërshtim me atë hadith, edhe hadithi që e ka sill i mami jot është hadithi dopt, nuk është i vërtet, atër shka du shti me bo? Ti du është do me thonë me lonë fjallën e hadithit e imam i tanë edhe me marë fjallën e pejgamberit Allahut Azza wa Jalla. Para sy se fjalla e ti bie kundërshtim me hadithin. Kjo është kjo e cila qortohet. Jo se dera i imitimit e pasimit është e mbyllur në tërsi. Edhe ne dojmë mbyll atë derë. Ne dojmë mbyll derën e pasimit me epsh edhe pasimit verbër e cila bie kundërshtim me Kur'anin edhe me sunetin. Edhe di dhe më thonë kushet e pasimit edhe me dhebit kur edhe si. Kjo nuk është tem e jonja. Teme jo një ashtë do më thonë ajo se si dukuri, përse i përket sprovës e dukuris, edhe atë që e shopin shoqëri si fenomen ashtë se kemi fanatizëm mëdhebor, fanatizëm për mendimet e njerëzve, mendimet e oxhallarëve, mendimet e oxhallarëve, do më thonë atit të tëllet i pason. Nuk është problem ti nëse e pason një hoqë. Mirë po ti kur e shef se e pason një hoqë, i cili ka diturje dhe devot shmëri, mirë po hoqëa jo thret në haram, a dush me pasu? Jo, atëherë nuk duhet të pasoj hoxhën tan. Për arsye se ti je i bindur se ai është në gabim, nëse hoxha jot nxit në përgojim, nxit mbarkën e fjalëve, nëse hoxha jot nxit në urrëqen ndaj muslimanëve, a duhet të pasoj ai hoxh? Nuk duhet të pasoj këtë meselë. Për arsye se është gabim, ai nxit në haram, ai ndoshta e ka problem, e ka një çat problem, e ka zemrën smut. E ti tash a duhet të pasoj kjo? Ka se ti e di se përgojimi është haram. E di se barkja e fjallëve është haram, urrejtja muslimanëve është haram, përqarja është haram. Edhe këti gjithë argumentet. E ti kur e di këtë shka bënd, ti atërën nuk e pason hoqën tanë. Po du shë pasu shëriatin Allah, të nëse ti bjen kurban i hoqës tanë, edhe i pason mendimet e ti, ku bjen kundërshtim me shëriatin Allah, atërë ti me të vërtit pasim jo tash, pasim i verbër.